Bashkimi Evropian në nëndvjersoj në e mundshme dhe vonesat në prodhimin e vaksinave. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, në një intervjis për një reviz gjermane, pranoj se ata nuk ishin plotësisht transparent me qytetarët për atë që po ndofëthe. Ne jemi përshëndruar shumë në qështën e krimit të një vaksina anti-Covid. Ne duhet u kishtim thë njerëzve që gjërat po esim për para, por nga dal. Dhe se du të ketë probleme e vonesa me këto procedura, krejtësisht të reja, por ne i vlerësuam dërlikimet që mund të lindnin. Shefia e Bashkimit Evropian mbroyti gjithashtu programin e përbashkët të shpërndarjes, duke thënë se qëllimi ishte të shmangte konkurrencën midis 27 vendeve anëtare, edhe nëse kjo do thoshte se procesi do të ishte më ngadalt. Ndërkohë kompania Johnson Johnson, e cila po prodhon vaksinën e parë në botë që besohet jetë efikase vetëm me një dozë, u kërkoi rregullatorëve amerikanë të autorizojnë përdorimin e saj emergjent. Agjencia e Barnave pritet të mlidhet më 26 shkurt për të marrë një vendim mbi aprovimin e vaksinës me efikasitet prej 66%.